Përshëndetje nga unë Sabina, mirë se vini në 21 gradë. Edhe sonte së bashku me mua, po ju sjellim atmosferën nga shkupi nëpërmjet të arteve, sporteve për të bërë verën tuaj sa më të këndshme, sa më të mirë. Këtu me mua sot është një tenisar mjaft i suksesshëm, është Besir Durguti. Përshëndetje Besir dhe mirë se erdhe në 21 gradë. Përshëndetje Sabina. Faleminderit për ftesën dhe ju përgëzoj për emisionin. Faleminderit shumë. Faleminderit që ndave kohë, e di që këtë ditë ke qenë tepër i zënë. Por për të gjitha ata që po na ndjekin, tregom më shumë çfarë po bën këtë ditë. Po, tash këtë periudhë kam disa përgatitje për disa turne, kështu që kohën e shumë të kaloj në për stërvitje. S'kam edhe aq shumë kohë të lirë, përgatitje për e di që mezi e gjetëm një kohë, pak kohë për të gjiruar, për të ndarë atë çfarë po bën me publikun. Dhe tani ushtran këtu, pas është pjesa ku ushtran këtu që po e shohim apo ndron vende? Po zakonisht këtu i bëj stërvitjet e tenisit. Të cilat janë prej mëngjes, domethënë prej orës 10 zakonisht jam këtu në stërvitje. Pastaj pas ushtrimeve të tenisit kam ushtrimet fizike, njëjtë në sallën këtu, ndodhin poshtë, është fitnessi. Kështu që është shumicën e kohës e kaloj në këtë ambient këtu. Ke filluar tash verës me një intensivitet më të lartë për të ushtruar, apo është kështu e ke gjatë tërë vitit? Jo, nuk është veç verës, është gjatë tërë vitit, do të zakonisht ushtrojmë kështu me intensitet të lartë. Të verës, si që ka më shumë turne, marim pjesë më shumë gara, kështu që ajo është edhe një ndër arsyet. Më trega ku ishe herën e fundit në gara, si ke kaluar, si shkoj? Të ndaj me publikon. Herën e fundit kam qenë në gara në Beograd të Serbis, u ndalo humba në raundin e dytë nga një rus. Tash pregaditëm për dikon 10-15 ditë do të kem gara tjera njëjtë në Serbinë e Novi Sad. Do të marrë pjesë në tre turne, shtu që shpresoj në rezultatet e mira. Po gjithë qysh. Besir, të regam sa kujdes është për ushqimin, për si është rutina jote ditore? Zakonisht mundona të kujdesem shumë, të kem kujdes si ushqehem, sepse është një sport i rënd, nevojitet shumë energji, nevojitet të kesh energji të madhe, dhe më thonë të mundesh të ushtrojsh me intensitet të lartë, kështu që mundohem i përkushtohem edhe ushqimit. Besir, më trego, çka është ajo që e bën më të veçantë, apo të them cila është pjesa më e mirë e këtij sporti që ti merresh? E mira e këtij sporti është se të je angazhuar, do të them, tërë ditën, ke ushtrime të shumta, garime, udhëtime, do të them, në përvende ndryshme, njofton njerëz të ri, mëson kultura të vendeve ndryshme, kështu që ka shumë gjëra pozitive. Prej cilës mosh ke filluar të merresh me këtë? Kur e ke vrejt që ke dëshirë, ke talent, të them në një farë mënyre për këtë sport? Dëshirë nuk kum pas une, dhe në fillim ka qenë dëshira e prinderve të merre, mirë po me kuptimin e rëndësi të sportit, lindi dëshira pasaj tone. Dhe kam fillu në moshën dikun 8 vjeqare në antë, së bashku me mu ka fillu edhe vëllau im, mirë po ai tash nuk luan më, me studion, kështu që kam bejt veçun. E dim të gjithë se është vështirë të ambash vetën gjithmonë të motivuar për të shkuar në gara, për të si adel, që mos të lësh ashtu si që ceket, pasi që ka shumë njerë që filloj me ndonjë sport, por pastaj ngecin dhe tërhiqen. Si e motivon vetën, si adel, po, si a ke dal që të më rrish deri këtu? Po, gjithmonë kam pas dëshirë të përparoj, dhe me thonë të bëj rezultate më të mira, dhe është një ndër motive të ajo, dhe me thonë rezultatet e mira, të tregojsh në gara tjera ende më i mirë, se gara tjera e kaluara, kështu që është një ndër motivet. Okej, okay. Më trego ku eshe vetën në të ardhmen. Qfar plane ke për mëtej? Po, të shodë si një teniseri mirë, me rezultate shumë të mira. Më pas karierës të tenisit, normal, kisha desh të ngelem në tenis, do të thonë, ju kisha ndimue
gjeneratave të reja. Unë përvec sportit, a del mbrëmjeve, si e ke të pëlqen jeta natës, ndanku për të, apo? Po, normal. Pasi që tash është verë dhe shumica e të rinjve dalin. Po, normal, kam kohë dhe parat, ti takoj njerëzit e afërt, dhe më thonë, kam dëshirë në, si gjdo i ri të shëqërohen, të zbavitem. E të ke më herët që ke uthtuar shumë që të bje shkaku i sportit edhe të uthtash të njëftosh njerës, më të rëga veqa diçka nga uthtimet që të ka bërë më shumë për shtypje, që je kënaqur më shumë? Po, ka pas shumë uthtime, dhe më thonë në karjerën time, shumicën e kohës jemi apo në ushtrime, apo në gara, mirë po, zakonisht preferoj të ndaj pak kohë që në atë vend ku jam ta vizitoj, kam qenë, më kalon për shtypje, mund të them Moskva, jam konë Moskë, jam konë Vjenë, edhe kam jetu. Ka venet plota, do në thonë, që jam kalon shumë për shtypje të mirë. Të shërbihemi me Choco Stobi Flips nga Vitaminka, falimderojmë, urdhërojmë. Faleminderit. Si të dopen? Bërë. Besir, faleminderit për kohën që ndave, që të na japësh më shumë detaje, të bëjmë verën edhe më të mirë për shikuesit tanë. Edhe njerë falimderit për ftesën dhe ishte knasje ime të jem pjesë e këti emisionit. Me që të dashur, me ka që irdhëm edhe në fund të kësaj bisede të këndshme, takohemi sërish në net të tjera me shumë qka të reja, ndërsa ju vazhdoni të qëndroni me programin e televizionit 21.